500 euro! I drejtë edhe punëtori gjithë fiton. Mas pari, a mundesh me na përshkru me dy fjalë Suharekën, naj sen që ki me thonë për Suharekën. Çfarë është Suhareka mirë, është ka përparu mirë. Veni mirë. Veni Qëre mirë, ku e ki gjilponën, E vjella shpërthi, me provon ti? hajde, cila dëne? Hajde. Hajde, fjoll, që që kjo shpërblimi jot? Qale ka dole? Qa po mendon që ke fitu kështu? A je, heq. 20 euro blerje online. 20 euro, 20 euro. Tani jepja asaj. Tiana merre ma. Hajde. Tiana. Hajde. Cilën dushte? Hajde të kqyrëm. Qa ke fitu? Ama to ta marr. Po, hajde. 50 euro. 50 euro, 50 euro. I gëzofshit. Faleminderit shumë. Mua. Bye. Shija, hajde. Trotinet elektrik. E gëzofsh. Ja pa fsharin. Një trotinet në vlerë 200 euro është i fitu. Po, Primea. Faleminderit. Faleminderit edhe ti që blen Viva Fresh Store. Ha, s'ka përse. Më nështë me hajde. Merë qëre. Po, që të pa Allah, ile që so vjet martesë i ki bu. Allah, ile 41. 41 vjet martesë. Martesë i kim. Që ditën kullerat. E, valla, në që ditën. Prova përsëri. Po gjithë Oh. qysh me provu edhe një herë. Ho, mos e nështë kina Hajde, fort. hajde zot. Qëre, Po, normal që sa kjo do me s'ka thonë me rreth. gentleman, po kjo s'ka pos, qore pa pa nejt me ty. Hajde. Po, Hajde. Qe, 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 nuk hupi. Hajde. Një tesë kena pos na fok. Po thu, qa po Vesh thu? një tesë kena pos na fok. Se me shpërblime kur, Jo, a? bre, valla. Hajde, sholla më rezë. Ha, kur? Kur? 50 euro artikull për kuzhinë. Që kaq? U, faleminderit. Faleminderit. Sera po shumë. Faleminderit. Hajde, kale. Faleminderit zoj. Në gjysën e jetës e kum kalu në teshat punëtorëve, kur të posh, po kam qef me ta jap një mundësi. Njona prej qytyne dy javë është 500 euro. Edhe shpërblimi tjetër, se di. Kështu që mere, Cë me morë? që mere, edhe shpërthej. Që po? Që? Që? A jena faktik kështu heq atë dëna jo. Na është ta sholla ma donë. Hadi sholla. 500 euro! Që dora? Bravo, se i drejt edhe punëtori gjithë fiton. Që urime, urime, po mbuhet qefi shumë që fituar. Inshallah, ja u shehorin. A kemi ju thonë najsa njerëzve për Viva Fresh Store? Po, urime, 500 euro unë i fitova prej Vivës Fresh Store. Ju uroj suksese, edhe ju hajde keni fat Lini, edhe ju. faleminderit Keni shumë. fat, faleminderit. Gëzuar, i gëzofsh.